Jasja kryva atë punën, tezëstime të martuar. Përshëndetje, jam një djalë nga Tirana dhe jam 24 vjeç. Pas kaq kohe, desha të ndaj me ju këtë histori, që më ka ndodhur para një vite. Unë jetoj në Tiranë dhe jam vetëm, sepse familja është jashtë Shqipërisë. Këtu në Tiranë kam plot të afërm, por më shumë që bëhem ishte tezja ime, që shkoja shpesh tek ajo. Aja është 33 vjeqe dhe është e martuar dhe ka 2 djem. Është shumë e pasur, sepse burrin e ka biznismen dhe rrjedhimisht e mban vetën shumë, ngjan si një 25 vjeqare. Ajo është shumë e pashme, u shkoj shpesh tek ajo dhe ja marr djemt janë zjerë në fundjavë, pasi i ka ende të rinj dhe nuk dalin vetëm. Habite me të sa e mirë që është, edhe pse ka 2 djemë. Gjithmonë e ngacmoja me shaka. Burri i dilte shpesht jashtë Shqipërisë. Një ditë ndodhesha aty në shtëpinë e saj super luksoze dhe ushtruam në muhabet. Ajo filloi të hapej për herë të parë me mua, sa që arriti të më tregonte edhe për lidhjen me burrin. E kishte shumë keq. Pasi kishin mbi një vit që se kishin bërë atë punën. Vetëm 4 a 5 herë, madje, kishte 4 muaj që se kishte bërë as pak. U shokova, pasi ajo është një super femër. Femra si ajo, unë i kam ëndër që t'ua kryej atë punën një herë. E mban veten atë shumë, sa që as në televizion, së të ngritët shkopi t'i shikash, femrat e tjera që dalin. Çfarë thuaj thash? Po mu përgjegja ja, jam shumë keq. Kam gjithë këtë kohë që se kryej atë punën. Atë ditë, djemtja kishte marrur vjehra e saj, dhe ishim vetëm unë dhe ajo në shtëpi. Aty filluam të bisedonim gjër e gjatë, dhe shija se asaj i pëlqeja që të më kishte njëherë në krahët e saj. Ajo është shumë e gjatë në krahasim me femrat e tjera, është me flokë të zeza. Pa eksagjerim, mullat i ka në numrin më të madhë që ekziston, dhe shumë të ngritura. Është tezja ime, por s'mund ta mohoj që është një super femër. Është një femër e vërtet. Duke bërë muhabet, shkoi ora shumë vonë, të themi se u bë nata. Ajo më tha refli këtu, se edhe unë vetëm jam. Po pritoja të shkoja në shtëpi dhe qëndrova. E kisha bërë shumë herë këtë, që kisha ndenjur atë, por kësaj here ishte diçka më ndryshe. Se si po më dukej, ndoshta nga që u hapëm me njëri tjetri. Në një moment unika në banjë, teksa po bisedani. Kur kthehem e shoh teksa po ndrohej, dhe veshi një këmishë nate shumë të nxehtë. Ua si i delte trupe, mullat i kishte gjysë më jashtë. I thash, wow, direkt, kush është ai që të refuzon ty? Te mu përgjegj ajo, dhe on fillova të qesh. Mos qesh më tha, po eja ullu me tezën tënde. Ulla e kapa nga qapa. Dhaja më kapi dhe më shtrëngoi e më pas më mbështeti tek mollat e saja. Më preku dhe më tha, sa trup të fort që ke, me një zë, shumë të nxejt. Teze, që po bëni thash? Më s'fol, po
por më shtrënga edhe te më tha. U shokova, për trupi i saj më nxej hushon. E kisha aq ngjitur, sa që mu bë shkupi dru, ngret aq shumë nga pamja e saj. E përkova nga shpina dhe i thash do të të bëj një masazh. Ajo u shtri dhe kishte një trup për mrekulli. Aq të butë, sepse shpenzonte lek pa fund për bukurinë e saj. Disa gjëra i kishte natyrale, mollat dhe bukurinë. Të pasmet dhe shalet i kishte bërë me palestër. Po me të vërtet, është një femër shumë e fortë po ju them. Fillova t'i bëja masazh dhe shkopi mu bë dru. Teksa i përkthelja shpinën dhe po nxehesha ta prekja nga të pasmet dhe këmbët e saja. Si i kishte, hira e parë që shikoja aq të zhveshur. Ajo filloi të bërteste, akulli u fye, kur ajo më shpëshpëriti. Mi shtyp këmbët, atë u nxeha fare. Direkt duart e mia prekën këmbët e saja, dhe ja qëja, deri tek të pasmet e saja. Ja ngrija ato të pasme të buta dhe të ngritur a lartë. Çfarë knaqësie po ndjeja unë, asaja nuk po i lexh të gjë mangut. Mu kthye dhe më tha, mjaft se u nxeha shumë. Po shtriu këto me mua. U shtriva me të dhe ishte qasti që nuk isha më në këtë botë. Ajo mu ofrua dhe më tha, ulu poshtë dhe ma lëpi zokun te. Lëpi e shumë e më shumë. Mos ndalo deri sa të them unë. Dhe unë, duke ju lëshuar poshtë trupit e saj dhe duke ja lëpir me gjuhë, mbërrita tek zogu i saj. Fillova një herë nga dalë që t'ja lëpia. Ajo vetëm dridhej dhe mundoj të mashtynte kokën gjatë tër kohës, por unë nuk e lejaja, sepse doja që ta nxeja mirë dhe t'i tregoja se si është ta bësh atë punën me djalin e motrës. Fillova më pas t'ja fosja gjuhën pak sa brenda, derisa ajo filloi të bërteste dhe më tha të lutem ndala. U ndalova, por i thash e ja dhe ti një herë këtu, dhe ja ofrova shkupin tem që ajo ta lëpinte. Ajo filloi ta merte në gojë, dhe e merte aq mirë, sa që shkupi em donte të pëlqiste shumë, pasi i pëlqente lëpirja që ja bënte tezja ime. Më pas, i thash që duha të ta fos sa më parë që të jetë mundur. Dhe ajo i ngriti këmbët lartë, teksa u shtri në shpinë. Dhe unë, ju ofrova afër dhe fillova të ja prekja me shkupin tem zogun e saj, i cili tashmë ishte bërë ujë. Më pas, ajo bërteste duke më thënë, fute se nuk po duroj më, por unë e levatoja nga pak, anash zogu të saj, më pas fillova të ja fos nga dalj, ku e kapa tek qafa dhe vazhdoja duke ja futur deri në fon. I prekja fundin çdo herë që e fosja, ajo një kësisht kishte dhimbje, por edhe ndjente kënaqësi shumë të madhe, dhe më thënte, kështu, kryeja punën tezës. Më pas fillova të shpejtoja ritmin, derisa në një moment, unë dzeha fare dhe fillova t'i bia aq fort me duar nga të pasmet, dhe gjdo herë të pasmet e saja përplasëshin të këmbët e mija, vezet e mija përplasëshin për të, të cilat ishin mbushur me lëngun e bardhë dhe donin gjithsesit të nxjerrnin të gjithë lëngun jashtë. Unë vazhdova t'ja kryeja atë punën me një shpejtësi shumë të madhe, dhe një momentin kur ajo filloi të dridhej. Por pasi ajo bëra atë punën aq fort që ajo nuk ishte mësuar në atë mënyrë, ndodhe ajo që nuk e prisja. Nëse doni ta vazhdoj historinë deri në fond, bëje një video like. Ndërsa nëse nuk dëshironi ta vazhdoj, atëherë bëje një subscribe.